beson, unë zbërthej që rrafshë barabartë bëj me folët me veti. Me dasht. Po ty. Mësma bëm e gjesht e pola. Po ty dhe brut? Mës lakë më për santionës, se santionë a famën, a i ka do të lerimja bak më akmoja, sa famën, ate me gjesht mës bëm, a kimi më bo kur njët më. Am një asëm një, është më abet jetër, pra për të tëmë, fol qetë, nëse do të debat me mu, Visar Dërmoku është të interesoj me dit, të interesoj Visar Dërmoku me dit kush është. Visar Dërmoku një djojë, pëllët krenari, e më me një karakter të forë. Qëka debat me mu, që këtë në tu, një 800 herë, me bo debat me mu, së të me ju në Euro Visar. Pështë e pregaditëm, kush pregaditëm? Pështë e pregaditëm. Nuk jetë pregaditëm. Ti ke arzu kartë dhe Visar. Po ty ta mërë me. I ke harxhu Visar, me Visarin, ka dole, me Visarin takomi, next time. Jo me vazhdem. Edhe sheku që Visarin. E për kartat mija, ti ke harxhu atë ojrin tonë, brudi jam, edhe pe jashtë, një edhe dikush, je.